Alo. Alo. Kuyu be? He bil, çe të shpia të lakirin, së të kuyu. Të shpia të lakirin? Po. Po, hajda dhëm të lakirin, e pëta kumë. E po, masi, ko që të lakirin dhe t'i kirin, hajda pëta kumë për një 20 minuta. Jo, be, shumë 20 minuta, ma pak? Havi, një orë e ty, javi. Ta kumë për 20 minuta të katja, u kryu. A, po, hajde ta kumë për 20 minuta. Hajde, hajde. Ai me në që hore se po për 5 minuta ka më këmë. Para derës jam duke pritu ne. E krita.